Përshëndetje. Zana Steklasave të nënta, duke uruar që të jeni mirë, fillojmë sot orën e qytetarisë si pas orarit mësimor. Tema e mësimit, pjesëmarrja në shoqërinë civile. Kompetencat e orës. Rezultatet e të nxënit të temës mësimore. Në përfundim të orës së mësimit, nxënësi ose nxënësja evidenton rolin e shoqërisë civile në demokraci, përcakton rëndësinë e pjesëmarrjes në shoqërinë civile për zhvillimin e demokracisë, diskuton rolin e shoqërisë civile. Fjalë kyçe, organizata jo qeveritare, organizata jo fitimprurëse. Shoqëria civile, para se jetë një ide ose koncept, është bashkësi vlerash pozitive dhe tërësia e organizatave dhe institucioneve shoqërore vullnetare. Shoqëria civile nën kupton një koncept të gjerë i cili në thelb ka pjesëmarrjen aktive të individit, ndihmën e tij për një shoqëri të hapur dhe të drejtë. Individi është një pjesë e një komuniteti të caktuar, ndan me pjesëtarët interesa të caktuara të përbashkët në fusha të ndryshme. Për të realizuar këto interesa krijohen organizata jo qeveritare OJQ ose organizata jo fitimprurëse OJF, organizata jo qeveritare OJQ dhe organizata jo fitimprurëse OJF. Në këto organizata veprimtaria individuale përbëhet nga qytetarët. Çdo qytetar ka të drejtë të jetë antar i këtyre organizatave. Qytetarët kanë të drejtë të bëhen pjesë e tyre në çdo lloj mënyre. Të dëgjohet fjala e tyre, të ndihet pjesë e shoqërisë civile, të mbrojë të drejtat dhe interesat e tij dhe të ofrojë ndihmë dhe mendime për zgjidhjen e problemeve. Pjesëmarrja qytetare i bën njerëzit të ndjeshëm, të dobishëm për shoqërinë, përcakton objektiva dhe qëllime të përgjithshme për zgjidhjen e problemeve, luan rol të rëndësishëm në ndihmë të qeverisë në pushtet. Detyrë shtëpie. Përshkruaj se si individi si pjesë e një komuniteti të caktuar ndan me pjesëtarët interesat të përbashkëta. Në faqe 59, pra mësimi është në faqen 58 dhe 59. Miru takofshim.